Komisioni Ligjeve miraton vetëm me votat e Mazhorancës projekt ligjin për gjykatën e lartë, megjithatë ai nuk do të arritë të kthehet në ligj, përsa ko opozita nuk jep konsensusin e saj me vot në seancë plenare. Mbledhja nisi me deklaratën e deputetëve të opozitës për të mos qenë pjesë e diskutimeve të ligjeve që kërkojnë shumicë të cilësuar në kuvend, përsa ko Mazhoranca nuk i jep zgjidhje problematikave të ngritura prej saj. Kan vite që ka vite që ka kaluar nga dita e zgjidhjeve lokale dhe është ende një qark. Qarku i fjerit, që akoma nuk ka filluar funksionimin, ose për vazhdurëm tutje është për qesharak zbatimi i ligjit për funksionimin e qarkut të fjerit. Dhe fenomenet natyrave tjera që kanë krijuar këtë lloj shteti në cilin ne jetojmë sot. Shteti i letrave edhe shteti i realitetit të mos zbatimit të ligjit. Ne nuk kemi ardhur të bëjmë shaka, as për këtë njëri tjetrin. Qëndrimi është i pandryshuar, ai i djeshëm, është e kotë. Ne përpiqemi të bëjmë debate natyrave publicistike përballë njëri tjetrit. Qëndrimi i Partisë Socialiste është nuk do të ketë diskutim të ligjeve me 3/5 përderisa plotësojnë ato që ne deklaruam dje. Kryetari i Komisionit Ilir Usmali e cilësoi bllokim të procesit të integrimit qendrimin e opozitës, ndaj theksoi se rruga e vetme për këtë projekt ligj është qyrtimi i tij nën për nën. Dje, kolegët socialistë na kërkuan të bëhemi organ për mbarimi. Sot po na kërkojnë të bëhemi gjykatë shkallës 4. Por nuk e bëjmë dot asnjërin as tjetrën. Ne jemi komision ligjesh, ne shqyrtojmë projekt ligje. Nuk ka asnjë amendament paraqitur, atëherë do të thotë që nuk ka asnjë pengesë ligjore për të vazhduar diskutimin. Pengesa politike procesit të integrimit të Shqipërisë mund t'i vinë çdo ditë. Barriera mund të ngrihen çdo ditë. Bllokime mund të bëhen çdo ditë. Ne jemi këtu për të hequr pengesat, për të prishur barrierat, për të zhbllokuar situatat. Shqyrtimi i draftit prej 11 nenesh pati edhe amendime nga misioni Euralius, i cili u mbështet nga ministri i Drejtësisë Eduard Halimi, por u kundërshtua nga ish-ministri Enkelej Dalibeaj. But as the chair said before, the idea in Europe, the experience of European countries dhe po të cimë këtë logjikë, absolutisht do të shkojmë tek emra konkret të gjykatës apelit që e mbrojmë që në të moment. Dhe ky është problem i madh. Dhe tjetra është që ne godasim të gjithë shpresat e të gjithë shkallës së parë, 300 e ca gjyqtarëve, të cilët mund mos e kenë sot, por nuk duhet të penalizohen me këtë kusht. Kryetari i Komisionit e gjej për momentin të paaplikueshëm. Për të shkuar në gjykatën e lartë duhet të ngjitesh me shkallë. Nuk unë besoj se nuk është real shqetësimi që do të jenë këta 50 gjyqtarë që do peshkohen, po themi, për shkuar atje siç thotë zoti Aliberi. Sepse në radhë parë sot janë rreth 60 gjyqtarë në gjykatën e apelit dhe në pas pak javësh nuk do të jenë 60, por do të jenë 80. Ndërkohë komisioni rrëzoi edhe propozimin fillestar të Partisë Socialiste që gjykata e lartë të përbohej nga 22 anëtar, duke miratuar ligjin sipas propozimit të Ministrisë së Drejtësisë, ku gjykata e lartë parashikohet të ketë 19 anëtar.